cilat vepra e nxjerrin njeriu nga Islami. Njeriu nga Islami e nxjerrin, do të thonë, gjitha veprat të cilat Allahu subhanahu wa taala ose pejgamberi alayhis salam i ka quajtur shirk. Dhe nuk ka argument se është për qëllim shirki i vogël. Për shembull, vrasjen mes muslimanëve ka hadithe ku quhet kufër. Mirë, po ka argumente tjera që Allahu i ka quajtur besimtar. Do me thonë, çdo fjalë që përmendet shirk dhe kufër në Kur'anin famlar ose në hadithet, në esencë është shirk dhe kufër i madh. Përveç nëse ka argument i cili na e bën qartë se është për qëllim shirku ose kufri i vogël. Shirku ose kufri i vogël. Në këtë rast, si për shembull veprat që të nxjerrin prej Islami, një prej tyre është shirku, do me thonë, shirku. E nxjerr njeriu prej Islami, shirku i madh. Ose besimet e kufrit. Besimet e kufrit, siç janë besimet e feve tjera e grupacioneve, do me thonë, që janë jashtë Islamit. Çdo kush që ka ndonjë besim prej këtyre besimeve, qoftë besimi krishterë, jahudive, i budistave, krejt këto tjerat, këto të nxjerrin prej feje. Prej gjërave që të nxjerrin prej feje është edhe tallja me fen. Do të thonë që të tallesh me fen e Allahut subhanahu wa taala. Prej gjërave që të nxjerrin prej feje është që ta mohosh ndonjë gjë që është e njohur prej fesë, ndonjë dispozit për shembull, ose ndonjë ajet kuranor, ose ta bësh halal diçka që Allahu e ka quajtur haram. Krejt to të nxjerrin prej feje. Prej gjërave që të nxjerrin prej feje është edhe bërja e sihrit. Të bësh sihr. Ose të shkosh dhe ti besosh sihirbazit dhe fallxhorit, në atë që e thot ai. Këto janë pra prej gjërave që të nxjerrin prej feje.